350 njerëz sot ulen në bankat e shkollave, ndërsa rreth 28.000 prej tyre e kalojnë për herë të parë pragun e shkollës. Të dashur njerëz të klasave të para. Shkolla është vendi ku ju do të mësoni dhe do të zbuloni botën. Dhe më e rëndësishmja, të ndërtoni të ardhmen tuaj. Mundësuam tekstet shkollore falas për 238.000 nxënës të shkollave 9-vjeçare dhe për 16 kategoritë veçanta të nxënësve në gjimnaze. Sot të hapin dyert 25 shkolla të rindërtuara, të cilat mirëpresin rreth 10.000 nxënës të mësuar. Këtë vit 200 shkolla 9-vjeçare janë pajisur me 216 laborator smart, duke u dhënë nxënësve mundësinë të mësojnë përmes kurrikulës së re të TIK-ut dhe programit Code Monkey, ku rreth 35.000 nxënës janë tashmë të përfshirë në këto klasa. Ky vit i ri shkollor i gjen mësuesit me pagat e rritura, duke mundësuar që mbi 30.000 mësues të sistemit tonë arsimor të kenë pagë dinjitose. Veç mbështetjes financiare do të zhvillojmë programet e trajnimeve falas për të rritur kompetencat profesionale të mësuesve, me synim që mbi 16.000 mësues të trajnohen përmes programit kombëtar të zhvillimit profesional. 640 mësues do të angazhohen gjithashtu si koordinator të sigurimit të cilësisë për mësimdhënien dhe orientimin e karrierës. Krijimi i mundësive për një stil jetese të shëndetshëm dhe aktiv për nxënësit është po aq i rëndësishëm për ne. Për këtë arsye në vitin e ri shkollor po investojmë në terrene sportive dhe palestra moderne në shkolla si pjesë e lëvizjes sportive. Programi kombëtar që tashmë ka përfshirë mbi 10.000 nxënës me synimin për të zgjeruar më tej këtë program, duke shtuar disiplina të reja sportive dhe duke shtrirë dhe në të gjitha ciklet arsimore.